Gjë që lartë qovë në rrasë ndodhë shumë mos më lënë në këtë formë. Ndërko, Linda, ka patur goxha debate në Turqi pas tërmeteve, sepse Turqia përfshirë dhe Shqiprinë, Greqinë edhe vendet që përplasen me plakat tektonike, e kam patur vazhdimisht probleme me rindërtimin. Në Turqi thuhet se ka ende probleme nga tërmetet vdekje prurse që kanë rënë në dekadën e fundit. Sa e vërtet është diçka e tillë? Tani, në këtë rast, shqyshu që nuk kemi viktima, vetëm rreth 15 vete janë hedhur nga dritaret, nga balkonet, në 4-5 të plagosur, dhe fatë që nuk ka as të plagosur rënd, që të kenë rrezik me jetën, dhe as viktima, dhe dome nuk ka përveç 4-5 ndërtesave. Ndërsa, në përgjithësi, me përpytjen që bëndi juve, unë kam 30 vjetë, unë kam bitë 30 vjetë në Stambol, dhe 20 vjeqarë në fundit, edhe shkaku i tërmeti, pra, shkaku ishte tërmeti, pra, tërmetit e shumëta, kanë bërë që është dhe një, pra, një urdhër nga bashkit këtu, ose është shteti ka bërë një sistem të tilë, jep të drejtë gjithë banorve, pra, e qofte dhe qeragji, po tjesht, po tua që unë kam frikë këtu të qëndroj në këtë banesë, unë jam që ose jam qeragjie, dhe kam të drejtë shkoj të aplikojnë bashki, ata vinë marin atë modelin, e dini atë mostrë, dhe në që ose shikojnë që është e dobot, japin urdhër direkt që brënda një muaj, dy muaj të largohen të gjithë, jep një vit qeratë e banorve, ose gjusëm në qeras, në vëndet që janë shumë elitare dhe janë shumë të shtrenta, jep gjusëm në qeras. Kurse në vëndet tjera, ajo që jep është e mjaftushme që maksimumi për një vit shteti jep qeran deri sa të mbaroj palati. Këtu ka një gjë, është bërë mod tani, sepse janë bërë këto ndërtusit, është bërë një maraton e madhe kush të bëjmë të e për ndërtesa, sepse me këtë shkak edhe rinovojnë ndërtesa dhe ka fitime, se shtojnë dukate, fitojnë dhe edhe ndërtusit, por edhe ne qetësojmë më tepër dhe këtu në Stambol, besoj që në gjithë Turqinë kjo është një gare madhe, se gjitha fjallën e dur, është një gare madhe vetëm për të shumë për ndërtesat e vetra dhe për të rejat. Dhe mos harroni, për 4 muaj, unë jam në rrugisë, pra në rrugën time, në për rrugisë a palate, që unë në verë, unë pashtë të emele dhe po interesohesha për të blerë në një, i shikoj që tani sa muaj ka vera, 2 muaj, 3 muaj, ka shkuar të 4-4. Pra e se shumë shpetë, këtu nuk ka shanse që një palat rrinë një vetë. Më shumë se 4-5 muaj, brënda 4-5 muaj dhe mbarojnë. Kështu që është mbushur Stambolën me shtëpia, pra me palatet rria, sepse intereson dhe për biznes më shumë, se sa edhe për me shkakun e tërmetit, është bërë një rinovim, po, gjithsesi, ato kenarë që i thonë qenarët, kenarë i thonë zonat ruralet, kanë akoma probleme, se ato kanë shtëpia që janë edhe pasilësi, a bilesa ato më bë një pjesë të madhe, që janë në për kënde qoshet e Stambolit, lagjet e tila, që nuk kanë mundësi asë të rindërtojnë, asë të paguen, ose kanë tjera kushte dhe kanë tjetër politikë në base me bashkite dhe me shtetin, ato gjithmonë janë të rezikuara dhe të ka to eset më nga dalë, sepse nuk ka kushan kohet, janë basi që rrinë edhe në shtëpia që janë kushen që nuk më banë palatë, dhe nuk palatë ka në ato zona, 4-5 katë, sa janë ato, se palatë të konsiderojnë bi 10 katë, bi 8 katë. Kështu që kjo është bërë një gare madhe edhe në këtë zonë që ratë tërmeti, nga 2020-a, diri tani, thonë që janë rinovuar shumë shtëpi, pra ne nuk pati dhe shumë dëme. Ndërko, Linda, si zmerogët, qëra kanë thënë dhe cilat janë këshillat e ekspertve që jepen zakonisht në Turqi, në rastet tila? Po, ajo që dihet, pa ka shumë se dhe në vëndin ton ka abuzime tila, sizmologët kanë këtë njërë, kanë harta që janë online dhe ne mund të shikojmë vetë, gjdo kush mund të hynë si e Albania, që është dhe këtu e devlet, e shtetë, kështu që hynë dhe shikojnë zonën e ku që e shile me gjyra, si në basë sigurisë të tokës dhe asaj rezistensës tokës, dhe thonë që nuk indalojmë do këtë abuzime, sepse aty kur nuk duhet të ndërtohet, shkonë, bërnë palatin aty, mendoj rrëshvet, si shëndodhë gjithmonë, bërnë palatin dhe në basi 4 metë, apo ka shkarje tokës, apo që janë buzlumit, apo që janë toka, që nuk rekomandohet që të ndërtojt, ato pa në basi dhe palej, ose me rrug të tjera, arrin që të bëjnë ndërtesa që nuk kanë tokën e duhur, që nuk kanë edhe sigurin e duhur në beton edhe në këto materialet që duhen
që duhet jenë të sakta. Ego, Linda, shumë faleminderit që ishe me ne. Uroj të jenë të gjithë të sigurt në Turqi dhe uroj të jetë me sa më pak dëme kjo lëkundje e fundit. Mua po mbon që të mbjet leska, se mua e ka radhën Stambolli. Për Stambollin thon mbi 7 ballë dhe nuk e thon njerëzit. Kjo ka vite, ka që 99-ën që i thon pregatituni brenda 30 vjeçari si mbas historikut, që është qindra vjeçari i Stambollit, një herë në 30 vjeç ose një herë në, më fal, në 130 vjeç, kanë afat një goditje të madhe. Do ket, jo mund ket, do ket, po është zvogluar afati tani, ajo koha, është zvogluar dhe jemi në mbushjen e kohës. Kështu që unë kam për valizhet gati. Çfarë durojmë që nuk do të ketë zhvillime negative për Turqinë dhe gjithë turqit dhe shqiptarët që jetojnë atje. Faleminderit Linda për lidhjen direkte dhe gatishmërinë.